Sekretari përgjithshëm i Partisë Demokratike Gazmen Bardhi ka deklaruar se njerëzit e Lulë Zimbashës kanë mbështetur Erjon Veliaj në fushatën e zgjedhjeve të 14 majit. Bardhi është shprehur se ata që kanë mbështetur kandidatët e Berishës gjatë fushatës së 14 majit janë nxjerrë nga lista, por ata që mbështetën Erjon Veliajin kanë qenë në lista. Ai nënvizoi se kjo kryesim me dy standarde neverit. Por nëse ju klikoni në Google, do të gjeni deklarat, unë do të votoj Veliajin, këto janë tre arsye. Kërkoni në Google e do shikoni që po votove Erjon Veliajin, po bëre fushat për Erjon Veliajin, kolegët të njohin si antar të Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike. Po bëre fushat për Luciano Boçin, për Iglicarën, e me rallë, nuk të njohin si antar të Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike. Unë nuk di që po doja të ketë pat aleancë elektorale me Erjon Veliajin edhe me PS-n në Tiranë, të paktën publikisht.